Banka Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim parashikon që ekonomia shqiptare të ngadalësohet në vitin 2023 pas një zhvillimi pozitiv mbi pritshmëritë më një herë pas pandemisë. BRESH ka publikuar raportin e tranzicionit 2022-2023, ku parashikon që ritmi i rritjes së ekonomisë shqiptare të frenohet ndjeshëm nga 8.5% në vitin 2021. Banka parashikon që rritja të jetë 3% si për vitin 2022 ashtu edhe për vitin 2023. Ajo evidenton si rrisqet më të rëndësishme ndaj zhvillimit ekonomik, inflacionin shumë të lartë, si dhe shtrëngimin e kushteve financiare, i cili mund të ulë konsumin e familjeve ashtu si dhe investimet në ekonomi. Ditët e kaluara kanë qenë ditët të vështirë për Shqipërinë dhe për të gjithë botën. Ju patët tërmeti në 2019-ën, më pas pandemia dhe sot për lufta në Ukrajinë. Në raport, banka këshillon për strategji fiskale të cilat duhet të kenë qëllim mbrojtjen e shtresave në nevojë. Ajo këshillon gjithashtu rritjen e bazës së taksapaguesve, përmirësimin e mbledhjes të ardhurave buxhetore, si dhe paksimin e parasë kesh në ekonomi. Me prioritet shihet nga BRESH adresimi i rrisjeve fiskale që vijnë nga kontratat dhe partneritetet publik-privat, si dhe garancitë qeveritare ndaj kompanive shtetërore. Një tjetër prioritet që duhet të ketë Shqipëria sipas BRESH është përmirësimi i klimës së biznesit, duke nisur nga sistemi fiskal.